Qmimet dhe shpenzimet u rritën sërish, që të talë thonë se e kam të vështirë të lidhin muajnë me muajnë. Rishikimi bugjetit të hënën para të me ribalansin janë para par mjetët për rritjen e pensioneve. Bulgaria reagon për koridorin 8, akuzon Macedonin e Veriu se po tenton të devioj fondet e lidhes e transportit me Beogradin. Ministri Arsimit dhe Shkencës Vesna Janevska deklaroj se nuk do të ketë më pushim pramveror për nëzënësit. nëndruar që kuës përshëndetje, shpenzime dhe jetës dhe qmimet u rritën edhe gjatë muajt korik, ndërsa qytetarët thonë se mezi zia që t'i dalin. Ata thonë se me këto paga dhe pension është shumë vështirë dhe më e keqja si pas tyre, është se askush nuk i dëgjonë ankesat e tyre dhe është e kod që t'flitet. Një mërgjimtar nga Finlanda dhe tha se qmimet ma që e verjut janë më t'larta se në Finland, ndërsa pagat këtu janë 10 fisht më t'ullta. Rritja e përdiq e eqmimeve dhe shpenzimeve prek ndjeshëm qytetarët. Ata deklaruan për televizionin shenja se menagjimi i muajit me pagat aktuale është mjaft i vështirë, pasi që në këtë pikë ku jemi, në asë një mënyrë nuk përputhet paga me qmime të tregut. Ata thonë se asë nuk i dëgjon ankesat të tyre. Shka, shka me komentuve, ta rëdhurat janë që ato shka janë, atë qmime dhe të përshkojnë për pjetë. O shtirë, shtirë është. Si e menegjojmë, sa kemi, asë harëgjojmë për ndryshe se një delë në balë. Për e tje, së që i hipin malërat, ashtë duhet të hipë edhe roga. Për ndryshe se një delë në balë e përqyshë. Nërsa një tjetër qytetar, thotë se vërejtje ka shumë, përse një kohësisht nuk ka qëfar të komentoj, pasi që si pas ti është e kotë. Po, Ko që ka dhe me ndojnë, ba dhja dhe kemi. A, që vështirë, kërë i vështirë, po. Vërejtje ka shumë, po nësë kemi shka bëjmë thonë në që është ajo reale, reale është. Ajo nështë reale, më në krasim për standorde, në nuk është. Amo dhe ato e i din at, atë a më atë gjonë. Amo si të të dinë, nuk të dinë atë gjonë. Pas më më di se e shofin edhe ato atë matematikën e vetë. Që me thonë të ashtë. Ndërkaq, rastisem të takonim edhe disa mërgjimtar të ardhur nga Finlanda. Ata thanë se qmime të këne janë më të larta se në Finland, nërsa standarti jetesës shumë larka ti të Finlandës. Nuk është në riu, na nuk jetojnë a këtune, Në shpitojnë një misafirë për momentin. Mi të që i poshtë nartë këtu në ma shtrajtë se në jetën në Finlandë, ma shtrajtë se në Finlandë. Nuk është në poshtë në regullë për kitë popullë, për kitë standartë. Për njëve, apet nuk është qaqë problema për këta këtu, nuk është në regullë. Me një pak 30.000 denar, sot qëfar mund të marim më parë, kështu komenton një tjetër qytetar. Shtirë për popullinë, me një rokë me 30.000 dinarë, sot s'ka mundet me bo, vetëm për vëshkim, a për rrimë, për telefona, për shtesat tjera që s'ka fëtë. Jo, për veti, vetë me një pension për 23.000 dinarë, s'ka me marrë për parë. A me ushki, a me pagujtë rrimën, me pagujtë telefonët. Kërkesat të tona, po një familje këtër antarës, ma shpak të duhet zhëgjët me dinar. Shemull një mjevrat, që shë në përlajme, që shë përra me qaj, shka tjetër. Në ndërkohë, në lamë qytetarët duke bërë blerjet e tyre mi aftë të brengosur për ekonomin e vendit tonë. Ata shpreson që të marë fund kjo kriz, pasi që edhe pikërisht për këtë arsye, njerëzit po detyrohen në një mënyrë të braktisin Macedonin e veriut. Një ditë më parë, enti shtetërori statistikës informoj se shpenzimet e jetesës në korik të këti viti, krasuar me korikon e viti të kaluar, janë rritur për 3.0%, ndërsa shmimet me pakis shënojnë rritje për 3.9%. Në seancën e së hënës, deputetet do diskutojnë për ribalancin e plotësuar të bugjetit me ribalancin e siguruar 5.1 miljard denar shtes për pagesen e pensionave. Kuvendi ka saktuar seancë për të hënën kundër e propozime tjera ligjore do të diskutohet edhe për ribalancën e bugjetit. Propozimi i plotsuar për ndryshimin dhe plotsimin e bugjetit për vitin 2024 në ledzimin e dytë është pika e shtate rendit të ditës së seancës. Ribalanci kaloj i shqyrtimin e përgjithshëm dhe debatin amendamendues në Komisionin për Financim dhe Bugjet, pas e cilës qeveria më 6 gusht miratoi ribalancën e plotsuar të bugjetit, me të cilën si shnjoftoj janë siguruar mjetë të shtes për paga dhe për vlerje të pajisjeve për më shumë institucione. Ministria e Financave Gordana Dimitreska Koqoska në një konferencë për media, fa se meri balancin e përgaditur dhe të përditsuar, parashikohen shikohen mjetë e për shërbimin e plotët të gjitha të drejtave dhe obligimeve dire në fund të vitit, për pensionistët, për të punësuarit në administrat, për biznezet dhe shëndecin. Për i balancin, deputetet para gjithsej 58 amendamente, një pjesë të tyre i tërhoqen, të tjere ishin refuzuar. U pranuan vetëm dy amendamente për pages të administratorëve dhe për reklamim politik të cilët ishin përfshirë në zbatimin e zgjedhjeve të këti viti, të cilët i parashtruan deputetet Bojan Stojanovski dhe Dafina Stojanovska nga vëmëro dhe pëmëne, pak para përfundimi të seancës. Meri balancin janë siguruar 5.1 miliard denar shtes për pagesën e pensioneve, 800 milion denar për shfrydzuesit e së drejtës për ndih minimalje të garantuar, 1.7 miliard denar për shëndetsi, 1 miliard denar për zona teknologi strategike të zhvillimit industrial, 1.7 miliard denar për subvencione dhe transfere për mbështetje direkte, financiare në sektoren e bujqesisë. 437 milion denar shtes për ushqimin e studentove, si dhe 207 milion denar për pagesën e bursave, ndërsa 6 miliard denar janë darë për projektet në përkomuna. Me propozimin për ndryshimin dhe plëcimin e bugjetit për vitin 2024, të ardhurate për gjithme janë planifikuar në 380.2 miliard denar, shpenzimet në 362.8 miliard denar, rritja e brutoprodhimit vendorë është projektuar në 2.1%, inflacioni në nivel prej 3%, në 4.5%, në dërsa deficitit e bugjetit në 4.9%. Bulgaria akuzon autoritetet e Macedonisë Verju se jo vedhe me vonojnë projektin e koridorit 8, por edhe po tentojnë të devjojnë fondet e lidjes e transportit me Beogradin. Për prej, të alim prej qeverisë rre të Macedonisë Verju të zila thase koridorit 8 nuk është prioritet, pasi nuk pareqet vlerë të shtuar. Për Bulgarinë, kjo koridor ka prioritet. BG News, pasi e ka marrë raportin e gurudave të Bulgaris, ka shkruar se deklaratat e zyrtarve në shkup se nuk ka bugjet mjeftuashëm për këtë projekt janë manipulime dhe gënjeshtra. Ndërmarja komptare infrastrukturës hekurudhore e Bulgaris për gjejtë se projektit për korridorin 8 ka informuar për raportin financiar të, të gjithë infrastrukturës të këti korridori dheri në RMV, ka shkruar bëgënes. Ma dje deklaratat e fundit të zyrtareve kompetent të mbi korridorin 8 në vendin tonë, me djumi Bulgari quan manipulime dhe gënjeshtrat të, të plota. Lidhër me seksionin hekurudhorë Sofje Pernike Radomir, është përgatitur një raport për stacionit e dhe stacionit e ndërmjetme që ndodhën në kuadet e projektit. janë përgatitur edhe planet e kadastrale dhe regjistrat. është miratuar projekti teknike për seksionin hekurudhorë dhe planit tekniki detajuar. Ndër të tjera, jam përgatitur edhe një raport geodizikë dhe një raport e inginiero geologikë. Më të akuzojnë sa autoritetet e Macedonisë së Veriut për bëjnë gjithë shka që është e mundur, jo vetëm për të vonuar projektin, por edhe për të devijuar fundet për zhvillimin e lidhjes e transportit me Beogradin. Ministre e Financave e Macedonisë së Veriut, Gordana Dimitrievska Koqoska, para dy ditë e tha se koridoritet nuk është prioritet për qeverin e re, pasi nuk je vlerë të shtuar. Ministre e tha se nga ky projekt me bugjet të limituar dhe me mjetë e jotë mjeftueshme, vendin nuk fiton vlerë të shtuar euro janë siguruar për fazën e tretë të korridorit 8 hekurodhor nga Kriva Pallanka deri në kufirin me Bullgarin. Një pjesë e mjeteve 350 milion euro janë nga Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim dhe Banka Evropiane e Investimeve. Një grant për 150 milion eurosh është marrë përmes kornizës së investimeve për Ballkanin Perëndimor, ndërsa nga programi IPA 2 60.7 milion euro. Bëdhia insiston në veting të monitoruar në tërkomtarisht për shdo politikan në 30 vitet e fundit. Si pas tyre, gjdo dit që kalon, pak të proces është një humbje për demokracinë dhe integritetin e vendit ton. Ndërka që fëmëro për të përmëneja, thotë se askush nuk e beson se qëlimet e bëdhijis janë të sinqerta. Akuzat dhe përplasën ndërmjet partive politike në vend asesi të ndalen, ndërsa të njëtet kanë vazhduar edhe sotë. Nga bashkimit demokratik për integrim kërkon që të njës procesi vetingut, pasi si pastyre, gjdo dhe që kalon pa këtë proces, është një humbje për demokracinë dhe integritetin e vendit tonë, Ne kërkojmë që me njëherë të nisë një vetin ki monitoruar në për gjdo politikan në 30 vitet e fundit. Ky proces duhet të jetë transparent dhe i pavarur, duke përfshirë mbi këtyrje në për të siguruar drejtësi dhe besu e shmëri. Gjdo vones dhe refuzim, vetëm të regon se zhurma për luftën kundër korupcionit, është një përpjekje për të mbuluar korupcionin e tyre. Asë kushtë nuk të tjo besoj se qëlimit e tyre janë të sinqerta, asë ata nuk të tjo besoj vetës, kështu është përgjigjur kërkesës e bëdis, zë dënsja e vëmërot dë përmene se Marja Miteva. Më gjithat, ajo tha se kështet ka ligje për gjithë shka, për fëshi edhe për veting. Kaluan tre dit, ndërsa BDI ende nuk dëshiron të adëdjoj për që tashma e kemi dërguar, askush nuk do t'ju besoj se qëllimet i kam të sinqerta, asa ta vet nuk e besojnë. Ne themi se ky shtet ka ligje për gjithë qka, për vetting, për prejardje të pasuris, për keq përdorim të pozitës zyrtare, për pasrim të parave dhe trektim e ndikim, dhe për gjithë qka që në një shtet demokratik duhet të ketë ligje, ligje duhet të respektohen, ndërsa nuk janë respektuar dhe ritani. Pikërisht, BDI dhe LSDM i kanë keq përdo përdorur jo vetëm për përplasje partijake, por edhe me mashtrime për pasurimin e tyre. Maria Miteve nga partia në pushtet të se pavarësish për partijake, etnike apo fetare, kush që ka gabuar para ligjit edhe ka grabitur qëtarët, do të përgjigjit para organeve të drejsis. Koalicioni Vlen ka komentuar mbledhën e bashkimi demokratik për integrim cilët e kanë bajtur të mërkurën e reqic. Nga Vlen i vlerësojnë se bëdhia e kanë bajtur mbledhën për të larguar trishtimin nga ndjeket penale. Ata po ishesin mjegu lë antarësisën dërshme se janë një loj vizionarësh, kur në fakt janë të për përmbytur nga jo që vion. Si në gjdo kriz që ka përjetuar, bëdhia ka tendenzen e zakonshme për të përdorur marveshën e ohrit si mburoj për krimet dhe dështimet. Kjo shprehi e bëdhijis është tashmë që qartë le Gjdoher, kur ata thonë marveshja e ohrit dhe leqdimit e ti, në nënkuptojmë defokusim për t'i shmangur temave për skandale korruptive dhe për gjatë regjimit 22 dy theksojnë nga vleni. Fati në fatkesi është se shqiptarët është me janë të vedishëm për këtë manipulim dhe për vështirsojnë në retorikën e vjetër të bëdijis, prandaj edhe pasi që pa se tezat e tyre të rënshme në mbrojtjet marveshës kur njës të ohrit nuk ishin në të shqiptarët, filluan të mohojnë destabilizimin, thudë në reagimin e vlenit qashtojnë se ata që iken nga gara etnike dhe kaluan në konceptin qytetar tani kod derdhin lot krokodili dhe përpiqen të azgjezojnë votat e përkatësive të ndryshme etnike dhe të kontestojnë vullnetin e 107000 shqiptarve për të mbrojtur interesat e tyre të imta personale dhe partijake Departamenti Amerikan i shtetit është njoftuar për incidentin me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani në aeroportin e Shkupit. Ne kemi pa raportet dhe nuk do të komentojmë gjatë vazhdimit hetimeve, ka thënë Departamenti i shtetit për zërën e Amerikës në gjunë Macedona se i pjutur në sekretari kuvendit Afrim Gashi duhet mbaj përgjithsi politike për incidentin e aeroportin e Shkupit me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani jave në kaluar. Ministria punë të jashme Kosovës e cilëson në gjarën e aeroportin e Shkupit trajtim të pa përshtatëshëm dhe të palitëshëm nga pjestarë e sigurimit të aeroportit ndaj presidentes Osmani. Për këtëve primë, Minisia Jashme Kosovës i dërgojë notë proteste Macedonisë e Veriut. Ministri Arsimit dhe Shkencës Vezne Janevska deklaroj se nuk do të ketë më pushim pranveror për në Janevska tha se kjë vendim është marë në përbutje më anketat që janë bërë me prindrit dhe në zënësit më tritur. E pjotun nëse Ministri Arsimi të poshë qërton një mundësi tjetër për pushim të shkurtër për në zënësit. A e tha se për momentin nuk ka një gjithë të tjilë. Pushimi pranveror për herë të paru aplikua këtë vit. Vendimi Ministrisë ishte që kjë pushim të ishte për 7 ditve, kako vlada veti Jo, nuk do të kjetë pushim pram Anketat profesionale të prinderve treguan sa ata nuk duan, por edhe të nëzënëzve më të rritur gjithashtu, kështu që këtë vit nuk do të kjetë pushim në pram Mësimi do të nismë dy shtator pasi një shtatori është dit e djelë është rritur numri të infektuarve me COVID-19 në Maqenin e Veriut, 116 raste janë shënuar brenda një jave. Nga 29 koriku, deri më 4 gusht në institutin e shëndajtet publik janë testuar 322 mostra për COVID-19 dhe janë registruar 116 raste të reja pozitive. Krasuar në jave në kaluar, janë kryur 30% më shumë testime dhe numri rezultateve pozitive. është rritur me 28.7%, pra nga 7,8% është rritur në 116 në rezultate pozitive. Përqindja e pozitivitetit varion nga 17.6% deri në 43.8% me një mesatare prej 32.3%. Janë regjistruar rastet të të infektuarve në komunat e 7 qyteteve, pjesa më e madhe rasteve të regjistruara janë nga Shkupi ku ka 61 infektuar, ndërsa incidenca më e lartë është regjistruar në kavadar dhe është 58.2 në 100.000 banor. Janë regjistruar të infektuar në të gjitha grupë moshave me numrin më të madhe rasteve të raportuara në grup moshën mbi 60 vjeç pa 32 personë, ndëse jen shënuar, jen 7, 10, 7 persona, ndëse janë shëruar 77 persona, tërka që nuk është raportuar për rastet të vtekjeve. Një 50 vjeqar nga Velesi është arestuar nga policia pasi a i me qëllim kanë ndes një zjarë në zonën e fshatit prapadisht në drejtim të fshatit Oresh, ku është djegur një si përfaqe e madhe pyesh me bimësi të ullet. Për qdo ditë në maqinin e verju të registrojnë të pakten 20 zjarë. Drejtori qendrës për menajimin e krizave, Stojan Qangelov, dyshon se një piesë e madhe e zjarëve shkaktohen me qëllim nga faktori njeri. Policia ka arrestuar një 50 vjeqar nga fshati Oresh, komune e Qashkës, për shkak të dyshimi se ka kryer vej për penale shkaktimi rezikut publik nga neni 288 i kodit penal. Për këtë rast është njoftuar prokurori publik dhe është bërë kalzim penal për vej për penale të kryer. A i dysho se ka shkaktuar zjarën me datë 6.8.2024 rreth orës 12 në zonën e fshatit pa paradisht në drejtim të fshatit oresh, gjatë të cilit është e djegur një si përfaqe e madhe pyllë me krecel të ullët. Të dyshoarit janë marë sende që dysho se kanë lidhe me krimin dhe në një bise zyrtare në polici e ka pranuar krimin. Ndërka që dhe drejtori i qendrës për menagjimin e krizave stojan që Angelov ka dhënë se nuk është aspak normale të ketu 20 zjarët e reja në ditë është e vështirë të shpego të shkaktimi 20 zjarëve të reja në një dit. Në përdiqëmëri kemi shfashen e 35 dërë në 20 elementeve. Dyshoj se një piesë e mirë janë zjarë vënje, sepse nuk është normalet të kete 35 dërë në 20 zjarë në një dit, ose bëjtjarë për papërgjëshmëri totalet të individeve të saktuar, ose për ndë një qëllim. Përveç kësaj, edhe të martën është paracitur kalsim penal për një person nga fshati shtavit, i cili ka ndezur zjarë të bari i that në uborin e shtëpisë, ndërsa zjarë është përndar të këfqinjët. Gjatë muajit kori ka pasur gjithsej 620 zjarë, ndërsa në 24 ore dhe fundit nga QMK thonë se janë registruar 20 zjarë, prej të cilave 25 janë shuar dhe 6 janë vënë në Për mjëllim këtu këtë edicion të ameve të ndruar shikues për të takuar së rishë në orat 18.55. Më në beqë që të vetër.